E, qa po ke kombinu me ti me të kuqe edhe këta të kuqe edhe kështu e kuqe edhe të mishën e kuqe edhe qa. Qysh, ej, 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 baco. Qysh e kqyrka, qysh e kqyrka. Far femre dhe fa majë dhe vrabe që ka rrë ta fluku që ta s'ka ndalë kjo. Unë unë far femre. Nuk. Piktuit, s'ko mujt me gjithë po thot susu. Susu sukar pa vderet. Sheqer, që ku e ki sheqerin? Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te një video re për gaming. Mirë se erdhët shqipe te një lojë shumë interesant që ka ardhur e rej Supermarket Simulator Early Access. Nëse është loja komplet vetëm që jena lot tu e punu, tu e bo ma të fortë se në treja kanë me prun, do me thonë loja shqipe është në market jena tu punu. Kena punu shqipe, po më ne kena lujt shumë loja duke qenë në market. Mirë po kjo kish marrë shumë vota pozitive, do me thonë nga playera që e kanë lujt. Kanë thonë shumë e mirë. Kështu që po kam qef edhe unë me kështu se çfarë loja është. Ju i dini që i pëlqeni këta loja, kështu që mezi s'po pres mu bon shqipe një biznismen i pasur me supermarket. Welcome to Supermarket Simulator. You'll start with a small store and grow to an awesome supermarket. Start by purchasing goods to sell and place them onto the shelves. Don't forget to set the prices with a profit to avoid bankruptcy. Ti po thot ja nis në fillim me një dyqan të vogël, po thot edhe ki me rrit po thot një supermarket. Nisa mas pari duke ble produkte, duke shit dhe duke i vendos dhe me thonë këta shelvat në përvena. Mos harro po thot për me i vendos çmimet për me fitu, për me pas profit ti, se për ndryshe shkon bankrupt. Do me thonë krejt, do me thonë adin bjen të poshtë, minus, mirë. Oh, okay. Nice game, bro. Order goods using your computer. Vesh pak, po kam qef pak me po natyrën, bro. Qy, një kjarë, qy një kjarë me njerë. Ka dal, ka dal, ka dal. Hey, kum hap një supermarket. Ka dal se perru këta senet. Hey, as ko nej përshëndetja. Me regjistrim të Zvicrës, GA, ka i bjerë ky gamer. GA na është i bjerë Geneva, po? Geneva. A ky tjetri? Ky tjetri e pos ka T, A, A, Taulant, okej. Oh! What the? Taxi, mos je fake ta, okej. Shqipe, po shkojna pro. Bro, vesh po kam që pak me e po vendin shqipe para se me hyj aty. Candy Smoke. Oh, këtu pas ka shisha, a? Ky tjetër këtu Ferrari. Okej, mirë, atë shqipe pro shkojna te veni jonë. I kena 50 euro, 8 i mëngjesit. Që qëto është dyqani jonë, a? Po kë shumë shpejt po vrapoj ka ky njeri. Shikoni shqipe. Ju! Ju! O, po, ta ulan se na i morë mend, bro. Okej. Do me thonë, interact. Do me thonë, marketi jem. A, qëto janë çmimet, do me thonë, vesh pak. Këta janë që i kam una që i bli. Aha, që ta që muj mi bli une, do me thonë, vesh pak, vesh, pse vesh 6 sen në muj mi bli une? A nashta na hapën tjera, ta qka? Besoj që një herë vetëm që ta i kena, sa për me rrit biznesin, pastaj na hapin tjera. Ata e prune me 50 euro shqipe po porositi, një qesi, oh, 35 euro po kushton një qesi cornflakes, a? Oh my God, a din shka shqipe pianise me cornflakes për me bo biznes. Okej, do me thonë një qesi edhe diçka të lirë, okej, që ke buka, do me thonë buk që on riska, kështu. Do me thonë krejt sa po kushton? Vesh pak, 11 euro, edhe njerë 59, ja s'po na qet valla, ty be s'po na qet shqip. Okej, do me thonë 49 euro shqipe, një paket me cornflakes edhe një kësi buk. Do me thonë ta shqipe me gishta ngoj, eh? Shikane, do me thonë që se më rrin level 3, po thot mund është. A peshe, ajo thash, ku të më rrin level ma shumë shqipe, të vinë sene tjera me shit. Për shembull, 300 euro ku t'i bëj, po thot mund është me shit vez, komte, aute, burlete, të palace, bio narvalo, apo më kuptoni shqipe, ty bën të di qa janë këta zene vesh të treja diçka. Bro, shikone e funit, 65.000 euro, me ble që tonë, qa po t'jep ka më këtu, bullic me shita? Po thot, ki me shit lop, a, mo ki janë kësi lop shqipe të rolla, okej. Pastaj këtu e kena, vesh pak, a muj me marr kredit në bank shqiptari, me një kredita me marr. Vesh pak, e ku i kam në ushqimet e mia, a, që më pas kanë ardhur. Po kush i pruni? Kush i pruni po më intereson mu. Edhe ti vesh pak, a mujna me i vendos direkt këtu, apo thjesht duhet, oh, vesh pak, qysh me lëshu për toke më? Mirë. Ej, rri që aty, vesh pak, qysh. Okej, shqipët e mia, vesh diçka po do më thonë. Që kjo loja ka me pëlqy shumë, a din pse? Sepse ushqimet apo produktet që ti do më thonë i blen, ka mi vendos automatik ky në për raft. A manin men kur e kom luajt shqipe një lojë tjetër që ka qenë Trade Simulator. U kanë dasht pasha zotin, se cilin ushqim me kap me dorë edhe me e vendos këtu edhe me rrotullue, do me thonë me bërë rotate deri ka dën ti. Por që to po më pëlqen shumë. Open. Qaja, cornflakes, a që shpja bën shqipe ky? Bëni like ta ulundin, bëni subscribe. Paketën me gjujt këtu. Edhe po më thot tash mja vendos çmimet, vesh pak çmimet do të mja vendos se tash ka yp shqipe çdo sen ka yp. Ku mja vendos më? Jo, të mark set the price of the product, vesh pak. Jo, këtë. Management apo? Do më thonë të, oh, po mu isha me shti edhe punëtor temin. Shikoni shqipe, mu i me pagu 80 euro, do më thonë që dikush punon të kaca, ky tjetër të kaca, do më thonë mirë. Atëherë për këto kena storage për me zmadhue këtë lokalin, pastaj kena faturat, gjonë që pak këto shqipe sun më nësh me qel biznes se shteti me nxis pret me marr për veti. A keni po shteti shqipe? E qelish një restorant, e qelish një firmë baushtill, me një shteti. Apo s'ke qela, urime, sa po më takon mu. Vesh pak, do më thonë që tu mos du të me shku, ah, set price, ah, që ku po shkruan këtu? Okej, do më thonë, unë e shqipe e kum ble 1 euro, kështu që shqipe po ja bëj me kushtu një, do më thonë një buk po kushton 1 euro. Unë e kom ja bën shqipe se tash është tu. Shqipe më falni që amo, e, ka nyp çmimët çdo kun, a e keni po, një herë e mirë që vajin, sa e ke marrë vajin, 1 e 3 cent. Tash o bro, 2 euro e 50 cent u bon këtu të unë, a, kjo nuk është normal. Das ist nicht, vesh pak, t'ja bëj unë 2 euro shqipe. E sa po jes fitim? Fitim 1 euro, a? 1 euro e kum ble, 2 euro e shë. Dhe shka? A bese se merr vesh kërkush. 2 pik 33 cent. Do me thonë, a fusta, a, cornflakes i kum ble, a, oh, shtrajnë ti pos na blej shqipe, 3 euro i kum ble, shqipe, mos u mërzit jam, ej, më fal jam, është 6 euro shqipe për shkak se kanë ardhur shqipe pi një vend që thirret Filikaunka. Do me thonë, është një shtet që atje do me thonë, rrall shkon dikush. Se për me shku në qatë shtetin e mi ble këtu, është një rrugë shumë e keqe me krokodila, edhe që ato duhet mi arrit çmimi se çka ko me këte sa i komplet, që që ki piki këtu. Me shpak a muj mi bicikletës, bro, a ka nëse hotel? Bro, qa ka tjetër? Ah, erdh dikush. Pash, oh, po nga erdhe ti moj vajzo? Qa ke bler, një qoki piki, a? Vesh pak, qysh ka me punu unë këtu tash? Ah, oh, sa, oh, faleminderit, faleminderit, ta qa shpit po mi jep, a? Ka dal më se... Okej, okay, faleminderit shumë, a? Mund është me shku ti vajt. Oh, bro, sa fort, po fitoj ka parja. Vesh pak, a do të mishni parë këtu una qa? Vesh pak, collect the right amount of change by clicking on the money in the cash register. Oh, jo! Oh my god, bro, qa bona? O, prit, o ti... O, bro, vesh pak se... Oh, vesh pak. Të me thonë 6 euro edhe kjo 2 të. Oh, faleminderit shumë, a? Hej, faleminderit shumë, pa shanerën. Sa parja po bojnë ka. Es më piktu i qa po më këshyrë Do me thonë unë duhet me i thonë këty në u kry atin. Oh, po do kam ja këthy kusurin. Bro, qëfar loj, sa interesant. Bro, 50 euro mi ka dhonë ky tipi. E po më thot mu me ja këthy kusurin 40 euro. Ajtë mërë farë kusur, ec. A i të po që kriz. Jo se ma thirë policin. Vesh pa 40 euro. Ku është 40 që? Aha, 220 që. Një njerë është 41. 5. 41 e 55. 65, 67, 68. Merri zotri edhe es piktuit. Bro, bro, sa interesant koka m'ja kthy kusurin. Bro, tash pe di çka koka kur të punojnë ata të kaca, adin këta vajzat ose djem. Bro, po të kallzoj ka sa par, oh, ky me kartel po pagun, a? Ti me kartel po pagun shoka? E, a, du të m'ja shty punën tash sa ka kushtu, do me thonë 8 euro e 32 cent zotëri. Faleminderit shumë. Sa por, o bro, më jep një fix be nonën ja u kosh. Edhe ky më ka dhon më shumë. Ajo ky fix mi ka dhon ky tipi. Es. Fix mi ka dhon. Bro, sa myshteria. Sa mi ka dhon kjo vajza? A, do të m'ja kthoj, mi ka dhon 20 euro. 9 euro do të m'ja kthoj, janë, do me thonë 5 9 euro e 35 cent i zoja 35 cent. Es, vajz, tashtu. U, ka dalë o bulldozer. Inshallah mi ke... Që? Ha, nonën, tash pe dune çka po e kanë këta shqipe kur t'ja japish ka herë. A dini shqipe te kaca kur të shkon? Kur të kushton në sen shembull 1 euro e 70 cent. Shembull, e ti ja jep asaj vajzës 50 euro. Tash pe kuptoj pse ato nervozohen thot mos ki tima. Që pse o bro se pe di çka po he kanë këtu, tu ti bo tima aty. A se ke pe bir fix këta para. Ja qita edhe 7 euro e Gja, e, oh my god. E, Ajt, oh, ma shumë i ktheva. Oh, you can take your money back by right clicking on the bills in cash register. Më nësh me i kthy parët, vesh pak. Bro, qysh mu i mi kthy parët? Atë mërse mirë, është ajtë se ja dhash 5 cent ma shumë, s'ka lidhje. Kjo vajza, po mje, po kjo... O, ma shpejt po duka... Ma shpejt po duka shipe me shtini punëtor këtu se pasha fa majlën 35 cent me t'i kthuja. Oh, oh, jo, jo, kthej parët, kthej parët, oh, bro, kthej parët. Bro, kthej parët, se 20 euro pja kthej. Bro, qysh mi kthej parët? Ku po don me t'i kthy ty, a me njerë me nëzis po prej, se... Bo, si me nejse 20 euro pja ja po në këti. Oh, sa mi ka dhon 50 euro kjo vajza, a? Po pse be s'po mi lini bakshish be që ata be, zoti jo vraf? Po sa të poshtë ishit kom be. Okej, qysh po shihet? Oh, 100 euro mi ka dhon. Ej, mërë se ki pare ti. E mërë se ki pare, le mi bakshish 90 euro mërë. Pu zotit vraf. Oh, 100 euro mi ja këtu. Jo, kthaj, kthaj, kthaj. 90 euro, 91, 60. Bro, sa puna, ej. Ha, maj ti vajz, maj ti vajz, lu mos ti që. Bro, a muj pak me marr pushim? Që qa ku ka kjo loj? Po që të ka në siklet, o bro, po t'jep ka. O, po du ka një punëtor me shti ma shpejt. A ti as po vjen nesër me bli, a? Vajzo. O, mirë, edhe ti e ke marrë një çoki pika. Edhe kjo me kartel. Ma mirë me kartel shipe me pagu se sa me centa. S'mujta me gjithë cent që kjo po thot. Oh, 100 euro i pos na bon. Vesh pak, tash duhet me porosit alone, a? A di shka? Po porositi shipe tash tjetër shka? Po porositi vaj. Vaj, vaj. Vaj, flour. Edhe qësi, qësi, qësi. Jo, njona shtrajt u bon, njona u bon shtrajt. Kështu bja bojnë, a? Mirë, a na vjen me njerë ky? O, bro, sa shpejt po na vjen. A pe qoki pika. Okej. Që të këtu, që ka ardhë dikush. O, ti prej të zezak. Prej të zezak, aj të po që jem të punu këtë. O, këta senet. Që shtirën këtu? Qa po pëlqe ka të kjo loje shipe koka edhe që nuk pas ka kësi hajna. Hajduta, bro. Se me pas edhe hajduta, kuku për mu. Vesh pak, vajin shipe tash do të mi arrit çmimet pa shanerën. Vesh pak, dhe me thonë, vaj ka kushtu 1 euro e 50, unë ja bëj 3 euro pa shafamajlën se. O, 300 kesht ja bëj, jo mër 300 se. E, buka është mirë, a, milli, 79 cent, ja bëj 1 e 85. E, pastaj kjo një 15, unë ja bëj 2 e 87. Tash ku të më shojnë shipe këta që kanë markete, ku thejnë, o, ta ulan të dhe unë që ashtu ja bëjnë. Ja ngulli këtyne, ej. Atëherë prop ja nismi direkt. Mirë, ky mi dha 3 euro m'ja këtu, janë 1, 2, 3 e 2 cent. Mirë, o, estit, o, ja nisi not mu bon. O, sa po s'ka blej që ky tipi. O, me kartel, faleminderit be, faleminderit be me kartel, se me kartel shumë ma let pi paguj shipe, se veç për shtypi fix sa kushton edhe kjo me kartel, o, ja unë kësha zemër që ashtu bre. Ma mirë se me kartel s'ka, që kjo mill. A qa po gatun? A fli po gatun, a? A po gaq? A qa ki me gatu për burrin tën? A nashta vesh kimi lyp boost me mill edhe. U, edhe që ky po s'ka ble plot. Edhe ky me kartel. Pasha zotin që ta me kartel shipe po më knaqin krejt. Ja nisi not mo, a ka drita këtu? Vesh pak, a ka drita? Po pse? A, s'pas ka sen kje. Vesh pak, prej ta kështu. Ka edhe, oh, pas ka edhe drit me. Vesh pak, që shpëshjet son të orë kërkush tash, a? Vesh pak, a më duhet me mbyll mu këtë lokalin apo thjesht me prit? Po s'besoj shipe që vjen dikush mo këtu, natën, e një to e po që sot që që ke vajza ka me ardhë. Që ke vajza ka me ardhë, si mos t'ja kam sy me shku në klub kjo. Si mos t'ja kam sy në klub me shku vjen të une. Ja valla ku ka vajzë e shpis. Vajzë e shpis shipe, a bëshe, nuk po shkon në klub, po po vjen me ble të une. Qyre ku pishtin kanë mirë. Ate pra, oh, mos hajde mos e pëmbylli. Për shka pëmbylli mërsa dhe natën po vin kanë këta? Sa me ti kthy ti vajzë ish s'po të kthej kur gjë, se fix mi ka dhon bravo. Edhe ky mi ka dhon 1 euro mja këtu ja, perfekt, des. Ate për shipe po më thot me e kry ditën mu, do me thonë me përfundu ditën për sot. Ate pe përfundojna, nesër vina edhe i zavencojna që ata dhe tre. Sa kun fitu shipe une, është 209 euro kun fitu, 139 më kanë shku të ble. Fitim shipe jam 69 euro ditën. Do me thonë për një ditë i kun fitu 69 euro. Daily expenses. You'll receive daily bills. Po, pedim, na ka. Starting today. Make sure to pay the bills using your computer before the due date or they'll pay it automatically. The more electrical devices, the more. Okay. Shipe po thot, ki me pagu fatura, po thot. Na, me dosh, do me thon, me ble ushqime tjera, duhet mi pas 300 euro, shipe. Aha, jo, duhet me pas edhe lokalin level 3. Na i kena level 2 këtu nalë ku po shijë, do me thonë edhe pak duhet me punu me qëta që i kem, okej. Blej ta apet diçka shipe, do me thonë për me i mbush këtu. Për drejsa vesh pak, oh, closet ku ka. Bro, ku ka closet? Që aton thash, t'ja boj open, se që aton thash pse s'po vjen kërkush. Atëherë shipe sa ma shpejt t'ja bojna qështu. E, the display is full. A, valla po më pëlqej ka qështu që na ka bo shumë të lehtë me i vendos këtu shipe. Se pasha zotin e keni pa se sa shtirë është me i vendos një ka një. Oh my god, qa ko me i ka ter me atë trade simulator, bro. Nuk e di pse si ka shko menja ati tipit me thonë që ma mirë është automatik me vendos në rofta, jo une me i qitë, sa është të lodhë, bro, a disa kohën ta merë, edhe të nervozon. Që se po vinë ka dal, ka dal se së në mujën e 10 kom si kom, prit, që po vinë. Do me thonë shipe edhe 3 njerëz, kom i shërby edhe pastaj nuk e di çka mjet. Besoj që u mjep nashta diçka interesant, ose nashta ma rrit levelin. Mirë, dhe me thonë leveli është të na u rrit shqipe, në të e pati nalë, dhe me thonë edhe 3-4 persone edhe ypum level 3 që mujna pastaj me ble licencën për me marrë produkte tjera. Okej, mirë se erdhe zonjush. Sa mi dhaje? 14 cent me t'i kthuja. E 14 cent ty. Po ku bash 14 cent qyqy kjo, qyqy kjo. Ma i madh rrypi se ti, 10 metre. Mirë. 2 cent me t'i kthuj. Oh, no, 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 no. Pak se pas na harru mja vendos çmimin, bro, se jam normal, kompleksi se në treja s'kom harru çmimin mja vendos. Njero e komplet, du të me shit pasha njerën 2.17, du të me shit. Qa ko tjetër, qa ko... Kreti ko, a, vesh qaja si ko, mirë, oh my God, qa kom bo. Se qaj njeri, tham kallëzoj, tha, a je normal, a je, tha ti, sa po ta me t'i kthy zonjush 2 centa. A për 2 cent jenë zëra, o ty të vrat burri, jo. Që ku thot kjo 1 cent, jo 1 euro kjo, a për 1 euro, po, ja vlen për 1 euro, ama për 2 cent, qa blen Kosovë me 2 cent, mër? Purchase product last using computer, ha me shpak, alo level 3 sina, mër. Që ti vojz, me kartela, shu faleminderit që po bleni me kartel, zoti ja u shtof ma shumë pasunin. Edhe ti buk pas ke ble zonjusha. Të bën fëmirë buk aty edhe djemve tu vajzave që ki. Do me thonë shipe level 3 jena, po pare s'kemi. Do me thonë, i në to e po që sën mujna me ble, do të shipe na tash pi qëtyna që i kemi produkte, do të me i bon 300 euro. Edhe problemi është se kur t'i bëjna 300 euro, në që se blejna këto, pastaj s'kena pare me ble produkte. Oh my God, nuk e di shipe që shkam ja bon, po besoj që do të m'ja bon mirë, të shysh. Atëherë, pështy për videon dhe se të bëj të pore se pasha famajllë. E, qa po ke kombinu me ti me të kuqe edhe këta të kuqe edhe kështu e kuqe edhe të mishën e kuqe edhe qa... A? Hysh ky, ej, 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 baco. Qy qysh e kqyrka? Qy qysh e kqyrka? Unë farë femër, bu fa majnë, prapë që kanë rrë ta fluku që ta s'ka ndalë kjo. Unë farë femër, nuk Ej, ej! Pja uli shipe pak çmimet, se më do këtë shipe problemi është që nuk po vinë shumë njerëz, është shkaku i çmimeve. Unë e menoj. Do me thonë shipe ta këshyri, me ja ul pak, apo më kuptoni çmimet, se më do këtë shipe shumë kur po është shtrajt, pastaj do me thonë nuk po vinë këta. Unë e menoj, a den. Kështu që ta këshyr me tash nashta vinë ma shpesh kur t'ja uli pak. Valla që shpo shihet nuk është që po vika në ma shpesh. Si ja rrita, si s'ja rrita çmimet shipe njëjtë, amo ta kryna ditën shipe tash, okay? T'ja nismi ditës re, se qysh po m'duket mu ditën po vinë ma shumë shipe se natën, a den? Ta hapëm me njerë këto direkt. Nuk po porositi shipe mo produkte sepse janë të dash me i mbledh parat për me e bleqet licencën që është 300 euro. Inshallah mujna me bo pare bro se problem është nëse e mrrina 300 pastaj s'kena me pas. Sen tjetër, okej, hajde mirë se erdhe zoj, mirë mëngjesi. A s'dini me thonë ju mirë mëngjesi bro, a s'dini me thonë au lodhe migj, au lodhe taulan, se edhe unë të punu jam pi motë që do të fight crafting floor. S'ka pas, po thot asi mill të craftingit. Mill? Mill të craftingit s'kena veç pin finkungit kenga, veç pak. Oh my God, sa shumë ka me mu dash mi bo 300 euro, veç pak 3, ah, 388. Po ta lun ky me kravat. Oh my God, sa puna bro. Puna po pak para o bro po pagun 158 euro, a din pikur jam që du. A, shipe vetëm pak se s'ko ka puna këtu që po duke. O bro, rritja çmimet. S'ko ka pa shafa majla, nuk ku ka shipe puna që piman lire po vin kanë ma shumë se qaj sen ku ka. Rritja çmimet bro, sa të mujsh se nuk ku ka sen këtu për mu tut. Blej kanë atë sa është, apo më kuptoni shipe. Do me thonë atë sa kushton, po e blej kanë 4 e 23. Valla ti vajs, më falë që është 8 e 99, qaj cornflakesi po ej. Pse minus një pik? Am duket nuk ka gjithë qasi që ka dosht. Vesh pak bro, po më duhet, vesh pak, se mill po lypin shumë femnat shipe. Se femnat po kanë qef me gatu. Mill të craftungit, që. Unë atër po blej mill për ju, oj zoja. Veç gatuni, gatuni sa të muni. Po s'po ma bini edhe mu naj flibe nonën ja ka isha qëtu në punë. Naj cop fli, naj cop baklav, naj sen. Që ky, vjen ky, që ka ngri... Që ki pixar i së... Po më thotë të shipe shumë i shtrajt koka cornflaksi. Bro, a pëshe nuk pe blej kanë shtrajt. Ai, ja që tu ku ka problemi. Ate pra, 899 shtrajt ku koni, ate pra, 5 No, ta këshyrë mi shipe për kënë po thejnë o i shtrejt. Për që ato që thejnë i shtrejt, thjesht ja uli çmimin, a den? E shumë. O, që ashtu me kartelve, o, ma knaqë zemrën, o, pasha zotën. Bro, sa punë me fitu pare. Bro, që mërë sa ka dal janë të shku parat. Mirë, dita re veç pak, që më ka një mesazh për millin. Unit price. Une që e bli millin, që ai shitësi ma lirë po ma len mund ta shikane 63 cent ka ro. A kështu më duku të konë 89 cent, a? Shqipe, vesh pak, vesh pak, kom qef me e po. Kështu shqipe ka qenë 79 cent milli. Që e kom ble une tash ka ro në 63. Unë atë pro shqipe pi marr pro vetëm 4 paketa, jo ma shumë, se janë të mu dosh parët për vesh pak se edhe vaj po blejnë shumë shqipe këta. Okej, mo shqipe nuk blej sent, do me thonë 181, ej, më falni shqipe, po jeni to e po edhe ju, do me thonë, po du të bro, po, për këtë loj po lyp po të shumë punë, adin, do me thonë, po du ka shumë me punu për mi po 300 euro, bro, shumë, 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 adin, sa e kum shty video në shqipe dhe apet sun ku mujt, adin, bro, ma besën e se më të munu maksimumi shqipe. Valla jem, okej, atë pro millin shqipe nuk pe vendosin njerë se ka plot miell, pastaj i vendosëm. Oh my God. Ah, mirë, ec. 194. Mirë se erdhe zonjush. Edhe ti sa kusur 4. Oh, bë me vesh pak. A s'po më iq pa i kthy kusura? Ja, s'po bën. S'po bën shqipe. S'ko mujt me gjet pasta, po thot. Shpageta, Pasha fahmajlën shpageta, as unë s'un po gjoj. Te i blejna edhe na i blejna, te the, o be, 81 cent. Qysh be zitin po blen tën ky mashkull? Qysh be një cent me t'i kthy? Ec më shpin! Po thot kjo është hajni. Po ec për çfarë hajni, ec se mos na lodh hajni. Po ka mos ki hajni o bro. Me marrë unë me t'i kthy një cent, ty lese më duhen për ti të shkash. Çfarë më këta vllaznit binjak? A, shikon e mër? Vllaznit Mustafa. Vllaznit Mustafa, vllaznit e motrat me Mustafa, bro, what the hell. 13 euro me t'i kthy ja. O, në besë ti kthaj që A je i knasht tash, ec. E ky pse nuk pe presësh vllavin tën, a? Qy mill edhe ky, që shbe mill qa po dën me gatu? Qa po dën me gatu aty? A nashta jetë ja ble gruz. A, koka ky shqipe. Është pak mill, s'kam nevoj bro. Tash veç zejtine dhe mill kanë me ble këta. Vesh pak a s'un muj be bro me shit nëjë sen tjetër unë e këtua. O, s'un muj sen, s'muj me shit valla. Nuk muj sen me shit shqipe. O, që kjo vajza ka ble shumë mill. 3 milla. 75 cent. Para me nëni shqipe, mu kon. Ne, i s'pe thom. Ajtë pe thom nërë, se është humor. Në vend të milli shqipe mishti asi. Qoqain mishti të bardh. Mishti qoqain aty në brenda këtu. E ku ta gjën ajo gruaja në shtëpi burrit vet ku ti thotë, "Çem, që tu po du me të gatu, ku ta shaj burri, ku po thot ti ma rrera, është milli mirë." Bro, më fal, një është humor, dark humor është, amo, ej. Es lira ja rrugën kësaj zoje, çfarë zoje kjo? Lira ja rrugën kësaj zoje, se çfarë zoje më ka në lokal. Kësaj do të më dhon, kësaj do të më dhon shqipe krejt fala, sa po kuptoni. Fala do të më dhon. Be më me këtë pare se po të kapi shkel ma ty fala. Sa si këtar piktuit. S'ko mujt me gjet po thot susu. Susu su ka pa vderet. Sheqer, që ku e ki sheqerin? Ti që, oh, që mërë sa shumë janë të blet tash, bro, edhe sa i bojna be? Sa po dënë me të, oh, 6 euro e 77 centa. Ue të nga jo, ku e kjo mësy? Ti thefsha për krevi, 27 cent, ec. Oj gjyshe, qysh be gjyshe je thënj, oj gjyshe, kush ta ka, kush ta ka thënj, ku, kush të ka thënj? S'ko met me gjetë past, o bro, qa o be këtë po lypin shpageta? Bro, shpageta nuk muj se do të me prit edhe pak Derisa të na hyp kjo far licenca këtu 300 euro do të me i pas. Bro, ku janë pastat? Pasta s'po shoh që tu. Qysh beton ky mashkull? Një kësi, një thes mill. Hej, o be qa mu kanë bo që ta meshku. Qështu bli, si ky bli, që? Si ky bli, o bro, që? Se parja vjen e shkon. O, qështu që pe parja vjen e shkon, o bro. Me rëndësi dashninja. Me rëndësi dashninja edhe. Bro, që më ky qytet i madh ku ka kështu? Po më ne, what? Bro, po mujke me bo roaming në për qytet. Bro, a muj me gjithë lokalen tem mos ani nëse ka jem të shku kënej. Bro, shkën e sa intereson kjo loja, të naj qytet, o është krejt njerëzit pi qet të hec. Bro, kur i bëj 300 euro mo? Yes, i bona! Urime 300 euro, që mër transporteri ka orë shqipe, që ky transporteri me këmisho. I am Frank, and I drive an Audi. Get the fuck out of here, I'm Frank. Frank the Transporter. Është, oh, 100 euro mi ka dhonë. Pse be njoni s'tha bakshish? Pse s'pe bëni be zemrën guri me thonë merri krejt qata se unë jam. Unë jam i pasur, me thonë. Faleminderit, 13 23. Ta shoh, shqipe, çka muj me bleu në tash me qata parat. Amo puna është se a ka me mujt me blej, se tash 300 euro ka me kushtu vesh qaja. E që shka me bleu ushqime une me 20 euro. Hajde po e bojna upgrade. Shqipe, vetëm për ju, a më ka mësi me bo like kush e ka këshyr dej qëto, mirë. Yes! E blejta, shqipe, ta shoh çka po na jep këtu me shit. Inshallah diçka të mirë. Do me thonë që ta jenë kona, që ta po mirë. Atëherë pro po na jep ka, shqipe, bottle of water, po na jep ujë, po na jep, shqipe, djath, po na jep kafe, po na jep ver, apo vez, apo voe, që që thoni ju, po na jep it sumst, edhe po na jep çaj të zez, katran, si qymyr, këtë e zez. Oh my God, shikone mëre, 132 euro, një kësi çaj, 275, një çaj, amo paketa po kushton shtrejt. Mirë, atër që për pro që shpo kena me bon pare shumë, sepse pas na shumë se në. Ej, o Matrix, e ki syzat, ej, ku të vjen këtu brenda? Po që s'mi laje pak shish nonën ja kojsh, amo far njerës të poshtë ishit konë. Me thonë që të merre një 50 që ec, edhe në pak shish i kipi mejes. Ta kështu shqipe unë e pro me porosit, po kom qef me porosit qatë qajën, po shumë shtrajt, o bro, 132 euro, se në muj. Amo besoni se kur e kishëm masi që tonë, kur e kishëm blej, shqipe kisha fitu shumë. Se në muj këto me e blej, do me thonë, Çka muj me ble, shqipe, është, nuk muj as uj me ble, se uj po më duhet një frigorifer, e unë frigorifer nuk kam këtu. A kam? Jo, s'kam. Më thonë, për me ble frigorifer, duhet me shku te furnitures, që ku e kena fridge-in. Fridge po kushton 200 euro, oh my God, bro. Shumë po du kam me punu jashtë videos të kjo loja, shqipe. Do me thonë, kur ta bëje episodin e dytë, po du kam me punu shumë. A then, ekstrem unë jashtë videos për mi bom, bile bile 500 euro, ose 600-700. Se i në to e po, shqipe, se sa senat po duan, sa ka dal po shkon parja këtu, a din, shikane, mas pari, shqipe, i kam 32 euro, tash me 32 euro, bro, që ki me bli këtu, ajt, ki me bli që si kafe, edhe kafja po kushton 55 euro një paket, muj me ble vez, po edhe vez me ble po kushton, duhet një frigorifer, oh. A, që më ku pas ka pasta? Oh, bro, a që ta kuka? Bro, që më ku pas ka pasta? Unë i thëshëm këty në s'ka pasta, a për që to e kam pas fjallën, oh my God, i ble pro dy pasta, edhe një susu, sheqer, sa ata gratë po lypin sheqer. Bro, 1 euro vesh i kam në konto. Oh, që një boren ju kështu mërë? Që më prit një ka dal, ka dal, ka dal. O, s'po, s'ka thot aja. Oj ti vajs, ti kjeti po s'ke marrë, s'po s'ke lonë sen aty mo. Unë që një që një jem të thonë të njëjtën fjalë, këta s'po nin duket, janë shurdhu. Ua, s'ka sheqer këtu, vesh një sheqer është. Oh, ai gore, po bëj shqipe se pi zorit po thëm. Oh, që më ku pas në kësi për jashtë, që i kum lon ma irët. Ua, që A ka në sen o miq, veni syzat, veni syzat miqo, kvillu! Ka ardhë që pe ofër atë kështu pja bën, edhe po këshyrë se nështë ta dilli mos pi pengon e s'pishe. Bro, me gjithë po pres me ble një frigorifer, mishni që ata mishnat, nese mishna nuk e di kur blem. Oh my God. O, që që se po vin, që që se po vin. Që që. Që që, re, që që, re, që që. Që ku i kini këta pasta, panca pancati pene peruto. Ho, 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 ho. Erdha. Erdha ti vajz. A pasta, bro, që be 3 euro m'ja këthy. Jo, oh, 97 më m'ja këthy, kushta 3 euro. Bro, oh, 98, jo, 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 97. Edhe ti pasta, që mërë sa pe hojnë pastën. Pasta, pasta, la pasta, la vida. Ec. O, po duka ma shumë pasta me bli, shqipe, në to e po çka po bëjnë mas pastave këta. Shqipe, a janë ju makaronat apo shpagetat? Unë shumë jo shpagetat, pa shafa majla, nashta sot mos po bëjnë shpageta me hongër. Që më qëfar ftyrë ke si kukull? A ke bo operacion plastik po ndërhyrje? Bro, shikon ja pustët që shi ka fry. O transporter, futja bëni, o Frankie, futja që saj Frankie njerë, futja në grusht njerë, futja se plastik, ne, sa i garë po bëjnë ti vajsh, e drejta jote është, amo, qa blejtë me ti? Aha, o transporter, po që s'ma dhaje një bakshish një. Shqipe, unë e po kam qef me që kash me kry video, një në to pas se sa puna është, që apet transporter, vllavi vetë është ky. Ej, s'po do as me kqyr ta nalit, jo, po mirë. Po kam qef me këtu shpinën që shto mos të më shesh, shqipe, që jem alo. Këtu me në se thën, closet, closet, it's closet, get the fuck out of here. Ajt, edhe ty po ti marr edhe, vesh ma ka muj, m'ja marr ma shumë pare se ky ka pare, shqipe. Një 80 ersh aty lëshama, jo s'po bën. O njajt një 8 ersh, bro, fix po do të m'ja kthy. Ha, be çka se kam bon pak me vjell, bro, se pa vjell nuk. Ai gore, mirë, atër shqipe pra, po kam qef e ndal me që kaq këtë epizod. Nëse ju ka pëlqyer, shqipe, kjo loja, bëjna pjesën e dytë, nëse ju ka pëlqyer e lojna me një pjesë. Like, e comment e subscribe edhe mirë e pafshim.